Me kryebashkiakun Veliaj dhe ambasadorin e Ukrainas në Shqipëri për mbledhjen e ndihmave, për ndihmat e mbledhura nga bashkia dhe që i dorëzohen popullit Ukrainas. Një nga organizatë që pastaj e çon në destinacion. Po shkoja dje kryetarin Kliçko. Kishin mbajtur kamionet e parë me ndihma dhe kishte një sistem perfekt edhe të stivosjes, edhe të ndarjes, edhe pastaj si çoheshin në destinacione, në institucione, në spitale. Dhe kur njerëzit e shohin që dhe mbledhja është perfekte, po dhe organizimi nga Polonia në Ukrainë dhe pastaj brenda në Ukrainë është perfekt, inkurajohen që t'japin më shumë. Lumshin duart, faleminderit. Алло, Валентин, да, на хвилиночку, меру Тирани. Дуже вам дякую, да, на хвилиночку. Це депутат майор. А, Мадрієвський. Hi, this is Arion. Валентин. Hi, Валентин. Hi, Валентин. I am here with your ambassador, Vladimir, here in Tirana. And I've been speaking to Mayor Kliçko. We are sending our big first truck today. And then tomorrow, Monday on City Council, we're naming the street where the embassy is, the Free Ukraine Street. By coincidence, it's also the same street where the Russian embassy is. So everybody will have to change the business cards and call it the Free Ukraine address. And we cannot send weapons, but we can send a message and we can send supplies. And we will do it all the time. Albania Center. Okay, thank you very much. Military items. I know. I know. You are strong. You are strong. You have a lot of friends and you will win. I'm sure. Yeah. Thank you. Okay, my brother. Talk to you soon. Stay strong. Bye-bye. Në momentin që njerëzit shohin që çfarë mlidhet nëpër çadra, çfarë mlidhet në ambasadë, shkonin në kamion dhe përfundon anë tjetër, do inkurajohen shumë. Dhe jam i sigur që edhe sot, pasi ta publikojmë këtë, do shohin kompani, do shohin bizneset ndryshme, dyqane dhe do thonë, dhe po shumë e rëndësishme që të mos çojmë rraqe, pra të çojmë gjëra që realisht duan. Ushqime të thata të konservuara, batanie, elektrik, bateri, pra gjëra që mund të përdoren. Edhe që nuk skadojnë, ose që pra duhet të jetë kjo një thirrje për të zbrazë dollapet nga gjërat e panevojshme. Ne na duan gjëra shumë të nevojshme dhe cilësore. Dimri aty zgjat më shumë se tek ne, kështu që për gjithë këtë arsye është shumë e rëndësishme që të vazhdojmë edhe me batanijet, me sleeping bags, me çfarë gjërash mund të duam. Po, edhe përveçse që ndihmë që ka sjellë ne edhe vetë jemi duke i bërë një seleksion. Fiks. Duke qenë se kemi pas përjetuar vetë gjatë kohës së internetit. Fiks. Gjithë këtë ndjesinë e të sjellur gjëra të cilat në atë moment do të nevojshme, do dojmë të kursenim një pun ekstra për ta, duke ja bërë një dhe qëptuat e duke i quar vetë fiks. Ato që janë të domëndoshme. Fiks, fiks, fiks. Ще одну Jam shumë krenar sot bashkë me ambasadorin e Ukrainës, me vllain ton, për gjithë bujarinë që patëm nga qytetarët e Tiranës, e cila vërshoi në të gjitha tendat që janë hapur nga bashkia e Tiranës ashtu edhe në ambasadën e Ukrainës. Është një moment jashtëzakonisht i vështirë, po secili duhet bëj të vetën. Ne shqiptarët kemi kaluar vështirësi nga lufta në Kosovë, situata me tërmetin, e dim çfarë do të thotë të kesh nevojë dhe të kërkosh ndihmë. Ndaj edhe sot jam mirënjohës për qindra qytetarë të Tiranës që kanë kontribuar direkt në ambasadë ose në çadrat e bashkisë dhe duam që ta vazhdojmë këtë aksion deri në datën 14 mars. Ditën e verës patjetër që kemi një fest kombëtare, po duam ta kthejmë në një ditë solidariteti. Kështu që deri në datën 14 mars ne do të vazhdojmë me mbledhjen e këtyre ndihmave dhe i lutem të gjithë qytetarët
ashtu si dhe ne nuk ndiheshim mirë kur ndihmat e tërmetit vinin rraqe të panevojshme, ashtu nuk duhet të trajtuar e gjithë kjo fushat si një mënyrë për të zbrazur dollapët. Duam të çojmë vetëm gjëra që janë realisht të dobishme. Ushqime të konservuara, rroba për dimër, batanie, krevat portativ, elektrik, bateri, pra të gjitha ato mjete që janë cilësore, që nuk kanë afatskadence të shpejtë dhe që mund të përdorni në situatë shumë të vështirë siç është situata e luftës. Sa po folim sot edhe me Bashkinë e Kievit, por ne si Bashkia e Tiranës do të vazhdojmë edhe aksionin e mbështetjes solidare. Ne vërtet nuk mund të çojmë armë, por mund të çojmë ushqime, por mund të çojmë dhe mesazhe. Një nga mesazhet që duam të çojmë me Këshillin Bashkiak ditën e hënë ka të bëjë me mbledhjen e Këshillit Bashkiak, e cila do të emëroj segmentet që rrethojnë bllokun ku është edhe ambasada e Ukrainës, duke quajtur rruga Liria e Ukrainës. Është një mesazh që po jepet në shumë qytete, ky emërtim qëllon që në këtë rrugë është edhe ambasada ruse, do duhet që dhe ata të ndrojnë kartë vizitat edhe gjithë ata që janë në këtë blok të ambasadave, duke quajtur këtë adresë rruga Liria e Ukrainës. Është një mënyrë për treguar që ne nuk mund të rim duar kryq. Ajo që ndodhi dje në Serbi është e turpshme. Të ketë një vend në Ballkan i cili proteston edhe mbështet ndërhyrjen ruse në Ukrainë, nuk është dinjitoze. Edhe jemi ndier vërtet të fyer nga fakti që ka sot vende që kanë avancuar në Bashkimin Evropian më shumë se sa ne, dhe ndërkohë në një moment kritik për treguar vlerat evropiane, protestohet solidaritet me Rusinë që shtypsi, pushtusi, armiku, kundështari i lirisë. Ndaj dhe besoj që Tirana duhet bëjë edhe këtu kontrast. Edhe më vjen mirë që ky blok do të quhet Liria e Ukrainës, ka qenë dhe sheshi për ballku në bërshumica e protestave dhe organizimeve të solidaritetit nga qytetarët. Ndaj dhe mezi pres që të vazhdojmë të japim këto mesazhe në bisedat që kam pasur me kryetarin e bashkisë të Kievit Kliçko, të gjithë duken me moral të fortë. Edhe jam i bindur që me këtë mbështetje ndërkombëtare nga pjesa më e civilizuar e botës, edhe ata që janë në anën e të drejtës historike, mesazhi që vjen nga Tirana do të jetë gjithashtu një kontribut. Dua shumë që t'i ftoj të gjithë qytetarët që të përdorin sidomos këtë fundjavë, ku njerëzit janë pak më të qetë, të shikojnë se si mund ndihmojnë. Po mbi të gjitha dua të ftoj të gjitha bizneset, të gjitha kompanitë, të gjitha ndërmarrjet, të gjitha ata që prodhojnë batanie, prodhojnë dyshek, prodhojnë krevat portativ, merren me tregti ushqimore, që të na ndihmojnë. Sigurisht secili bën ato të voglën e vet, por kur ka kompani të mëdha, atëherë edhe ne mund të jemi më dobishëm. Sot do të nisim kamionin e parë, është një trailer, e gjitha është transparente, ambasada merr shënim të gjitha produktet, kompanitë bëjnë spedicionin deri në kufi të Polonisë me Ukrainën dhe pastaj janë organizatat humanitare të certifikuara që marrin në dorëzim këto ndihma. Pra ka një transparencë maksimale dhe duam të kthejmë mbrapsht atë që solidaritet që edhe ne kemi parë në ditët tona të vështira, siç ishte lufta e Kosovës apo dhe tërmeti që na la jo pa pasoja, por që e ndjem solidaritetin ndërkombëtar. Kështu që dua t'i them ambasadorit që jemi me popullin e Ukrainës dhe besoj që në kontrast me çfarë pam nga disa fqinë në Ballkan, 100% e shqiptarëve janë mbështetje të këtij operacioni humanitar, të qendresës që bën populli i Ukrainës, presidenti Zelenski, kryetarit Kliçko, dhe jam i sigurt që në finale e drejta e Ukrainës për të qenë lirë, demokratike dhe europiane do të triumfojë. Насамперед я хотів би сказати, що штаб допомоги працює в посольстві, але після відвідання ми... Сепарі дуа цим, що не кемі пак торсіпі грумбулими амбасади на Україні, по мердін кріютарів і Тіранес, кемі патур едже мете пропун, është tre fishuar, katër fishuar, në është mundësuar edhe magazina. Të gjitha pyetjet logjistike janë zgjidhur në mënyrë të shkëlqyer edhe shumë të shpejtë dhe është një falënderim të veçantë edhe zotit kryetar. Kam edhe një mesazh personal se do desha të falenderoj shumë njerëz që janë prezant këtu, popullin shqiptar, njerëz që janë prezant këtu sepse pa prezencën e tyre, pa ndihmën e tyre nuk do kisha mundësi të flisë sot kështu siç po flas para jush. Mund të them që është një lloj fushate e binjëngzimi midis bashkisë e Kievit edhe bashkisë e Tiranës, edhe unë do desha të uroj një rrugë të mbar kamionat që do niset për pak. Edhe gjithçka tjetër se ne kemi shumë oferta që na kanë ardhur kohët e fundit, janë mbi 1000 oferta për strehime të refugjatëve që do vinë nga Ukraina, edhe një herë për këtë do të falenderoj popullin shqiptar. Edhe një herë një falënderim të veçantë edhe për zotin kryetar, sepse i ndjej pran neve në këto kohë të vështira. Faleminderit shumë. Kam qenë ai që ka promovuar çështjen në Ukrainë ashtu. Po, fiks. Po mbajmë. Mbajmë. Ambasador do vi prap. Shumë faleminderit, shumë kurajo, forca. Shumë faleminderit edhe për përkthimin e vlerë.